Problemi është që komisionet detimore këtu në parlamentin e Shqipërisë, për fatin e keq, domethënë kanë një kanë të keqe domethënë atë historinë e vet, sepse janë ngritur jo për të zbuluar krime dhe për të dënuar krime, po për të mbuluar krimet. Edhe këto është e vazhdueshme domethënë ka qenë kështu. Të gjitha këto komisione asnjëherë nuk ka qenë i suksesshëm. Praktika këtë ka treguar. Është, domethënë, kur duan që të fshehin veprimet e veta, veprimet e njerëzve të vetë që mbështesin e të tjera dhe që t'i vën shkopinë në rrota organit akuzës, posaçërisht se ai do të fillojë hetimin për këto çështje, atëherë këta ngren një komision hetimor, dekonspirojnë edhe ndonjë provë, ndonjë gjë, i mobilizojnë ata që janë që e kanë kryer faktikisht krimin edhe veprimet e kundërligjshme, edhe pasaj fillojnë ata të manipulojnë provat e tjera dhe kur vem pasaj në prokurori apo në rastin konkret kur kemi të bëjmë me kështu njerëz që janë të pushtetshëm, domethënë këta që i ka spaku, kur vjen në spak nuk kanë çfarë çojnë gjë atje. Domethënë se thuajse ka marr fund është degeneruar procesi edhe nuk ka një proces rregullt hetimor. Në rast se këta do të donin që të bënin me të vërtet një komision hetimor, komision hetimor faktikisht që ta ndihmonte SPAK, këta mund të bënin, por jo për këtë që bën për sterilizimin. Se këta, sikur se thanë me drejtë edhe Briseida, është e vërtet kjo që ajo është kishte mbaruar. Jo vetëm kishte mbaruar, po është në fazën që po përfundon gjykimi, se nuk është se mirë kur jeni hetim, hajde se nuk dihet çfarë do dalin hetim dhe ta ndihmojmë hetimin, ti çojmë edhe ca prova ne. Po gjykatës sa s'kan çojnë më se ka ikur dosja atje. Kështu që ky është një hetim kot formal. Këta hetim duhet bëni për dy gjëra. Që ende SPAK, domethënë i ka me pikë pyetje dhe nuk është futur. Duhet bëni për hemodializën, që është një aferë e rëndë korruptive me 84 milion euro. Dhe që këto 84 milion euro korrupsion për hemodializën u quan në një gomisteri te Miranda në Uznov të Beratit, atje ka vajtur 84 milion euro te kjo barak, ajo baraka është 2 metra me 2, është e vërtet po, mund të ma ashtu, po. Se e dini dhe juve. Dhe kjo një, dhe dyta, koncesioni i laboratorëve. Koncesioni i laboratorëve është një aferë nga më të rëndat korruptive, 110 milion euro. Jo? Po pse nuk e marrin këta? Nuk e marrin se bëjnë dhe sapi reciproke. Nuk e marrin sepse po të hetohen këto dyja që u thash unë, këtyre protagonisti numër 1 është Shkelzen Berisha. Dhe duke qenë Shkelzeni, e mbyll gojën e nuk flet ajo Albana që thot, po dalë ta bashkojmë edhe këto dyja, ti bashkojmë bashkë me këto, ti trajtojmë edhe këto. Edhe del Ilir Beqa këteja, të ndëshkohet Ilir Beqa. Del këtej Shkelzeni, të ndëshkohet Shkelzeni. Kush del, domethënë, në këto aferë? Po mos ndëshkohet ai që ja ka dhënë Shkelzenit. Po i pari. Po si është ai humori fierit? Po shumë bukur, ai që vodi tha. Ai që vodi lopë dhe i ka faj apo s'ka, dakor jam me tyja në këtë drejtim. Pra, nuk e bën një gjë të tillë. Por Albana, si e shikoni juve aty, u lërin edhe ben, po nuk është e besueshme. Ajo është e besueshme për Saliu, se ta fusi në listaj, po nuk është e besueshme për shqiptarët. Se kur flet Albana, ke u lërin aty e thot, juve keni vjedhur shtetit, ka që lek, juve po bëni korrupsion të lartë e tjera, shqiptarët i thonë, o Albana, 6 hidrocentrale i ke marë ti, 6 hidrocentrale, dion? 3 prej tyre i kënë Gjirokastri, i kënë marë. Nuk i kënë deklaruar atje. Pse? Se thua janë të burrit. Po burrja jeton me tyja, ka fëmi me tyja. A i tartarja, po nuk i ka. Këto. Nuk i thot ajo Albana këto. Po Albana nuk thot edhe tjetërën. Që ka marë gjysmën e naftës të Shqipëris, a i burri saja. Ka marë naftën e Visokës, naftën e Balshit, naftën e Delvinës, 34, atje. Naftën e Patosit, i ka burri Albanës tëra këto. Dhe ka një në ile DKP ati Albana, e ka shoqet ngusht ati e të sajnë, dhe ajo nuk i thot paktën, po deklaroj më i dizojnë se ti e ka ligji, e ka një 39 ligjit që duhet i deklarosh, as deklarimi nuk i bënd të këtyre pasurive e tjera, dhe Albanës i ka pjell mushka, sepse
Pasuri publike është ajo ekspozita Shqipëria sot këtu, që shikojmë ternat kullën e madhe aty që shikojmë, edhe ka dhe një atje, do më dhenë aty një parull aty, që gjoja po bet me kredi në banka, aty ka dhe një banka atje, keni parë ju e atë, dhe atje keni, ka qenë dhe top qenë dhije, dini ju si jeni shpërngullur aty, ishtë tok shtet ajo, dhe na tok shtet, ndërmjetës kje Shkelizen Berisha, ja beri Saliu dhurat Shkelizenit, na tok shtet e mori privata i, dhe Shkelizeni ka një tretën atje, një tretën e ka Albana, edhe një tretën ka i ndërtusi, dhe Albana, si mos u lëri, aty edhe ta bejat komisionin leshe li, më kej se qarë, edhe unë pëtë isha këshu, do më kishtë dalë zeri fare, do më dhenë atje, në këtë situatë, janë të krimbur, por i gjenjen mendja, sepse shqiptarët i din, i shikoj për dit, edhe i prekir për dit, dhe ta japin atë që meriton, pas taj kur të vi problemi, dhe do të ajapin. Okej.